20 nëntori vitit 1923 përkujtohet në Durrës si dita kur të rinj të qytetit u morën nga trupat nazifashiste dhe u dërguan në kampet e përqëndrimit ku torturuan dhe më pas u vranë. Në përkujtim të kësaj dite, sot 70 vjet më pas, përfaqësues të pushtetit qendror dhe lokal si dhe familjarë të këtyre viktimave kanë bërë homazhe në lapidarin e ngritur në Shkozet në ndërim të këtyre të rinjve të cilët u internuan në kampjet e shfarosjes të Gjermanisë naziste. 70 vite më parë, 43 të rinj dursak të angazhuar me lëvizje nacional shirintare u kapën nga pushtuesit nazist dhe u dërguan drejt kampit të Mauthausenit. Ky vend ku ngrihet ky lapidar ishte një pikë grumbullimi për rinin dursake që u sulgjënos në kampet e shfarosjes në Mauthausen, Daku e tjerë. Ata, me sakrificën e tyre, dhan një mesazh të rëndësishëm, atë të luftës për liri, duke mos kursyer edhe jetën, pasi dheu është më i shtrenjti. Sakrificat dhe fillimi i tyre janë pjesë e kontributit të qytetarëve dursak në luftën për lirinë e vendit. Vetmohimi këtyre të rinjve mbetet një mesazh i fuqishëm për gjithë brezat që e duan Shqipërinë. Me kurora dhe buqeta lulesh në duar të afërm të viktimave apo dhe persona që kanë përjetuar atë ditë, kanë kujtuar historinë e dhimbshme dhe luftën antifashiste nacional shirintare si dhe angazhimin e popullit të Durrësit në të.